Papa Kristoni Govani studimet në Athinë u detyrua të ndërpriste shpejt për shkak të vrasjes së të atit. Pikërisht ky moment shënjoi shumë jetën e djaloshit të ri, që pasi dha pa komësim në një shkollë greke në Leskovik, u thoi në 1894 drejt Rumanisë, në Brajla, kur ra në kontakt me rilindës e patriot të njohur, të cilët i mësuan të shkruan të gjuhën shqipe. Disa vite më pas u kthye sërish në Negovan. Tashmë, si një djalosh i formuar e mendjeholl, me ide të qarta në mbështetje të gjuhës shqipe e shqiptarizmës. Shtëpinë ktheu në shkollë shqipe, ku mësonin shkrim e këndim fëmijë, jo vetëm të fshatit Negovan, ku shumë bashkëpatriotë të tij ishin shpërngulur prej vitesh, por edhe Ballkamenit. Ndërkohë, edhe në kishën e Shënmërisë, ndërtuar vite më parë nga kolonjarët e në krye të Sësirës u emërua në vitin 1897, ai nisi të përdorte gjuhën shqipe. Fillimisht duke kënduar ungjillin, më pas duke i shtuar lutje të vogla, për të përfunduar tek meshimi i plot në gjuhën mëm. Nuk u dhe shumë që aktiviteti kolonjarit Papa Kristo Negovanit ngjallte reagimin e hierarkisë së kishës greke, që e shënjestroi duke e futur në mesin e intelektualve, rilindës dhe patriotëve shqiptar, që përbënë një rrezik për qëllimet e vërteta të tyre në lidhje me Shqipërinë e shqiptarët. E mi gjitha të Papa Kristo nuk u ndalë. E të zëm udhën e mbarë me dashuri, e vlazëri e dëshirë, të dhemi e të ndjekim gjuhën tonë, të mos bëhemi të përqeshurit e botës, të shpërndarën për dek të huaja, të mos punojmë më për të huajt, por për shtëpin tonë, nda arat tona, nda kopshtet tona. Papa Kristo gjatë kohës përkthente, shkruante të prozë dhe poezi, tralla, tekste shkollore. Vepra e tij mbeti e pluhurosur nga koha, por pa mundur të humbasë kurrë vlerën patriotike dhe shpirtërore të saj.